vërtet e pa vërtet vjen rubrika në vjen për ju. E shohim cilat janë të rejat e kësa jave që pëllëm pas. Lideri Kapital T dhe Mike në bashkëpunim? Po po, e vërtet. Kur mendoni që mund t'i keni kuptuar krejt sa i përket këngëve të cilat do të publikohen këtë verë, ne ju themi që nuk i dini akoma planet në tërsi. Një nga super bashkëpunime që është mbajtur i fshehtë deri tash është ai mes Lidrit, Kapital T dhe Mike. Burimet të Prive bëjnë të ditur se këtij projekti i është përfunduar edhe videoklipi në sekret të plot nga syri i publikut. Tre vite më parë bashkëpunimi Lidrit dhe Kapital T ishte bëshkak që Mike-ut t'i mbet hatri. Por gjërat ndryshuan rrugës dhe nga Lidri e Mike pati ardhur një prej projekteve më të suksesshme të verës 2021. Saher që djemt kanë sjell duet me njëri tjetrin, suksesi ka qenë i garantuar ndaj s'ka si të rezultojnë ndryshe as kjo herë kur do të jenë të tre bashk. Gjesi mbyll me muzikën kryen vete, e vërtet. Shumë kush u abitje nga një postim i Gjestit, një prej emrave të rinë në skenë që mori goxha vëmendje me projektet e tij, bëri të ditur se do të shkëputet nga muzika për një vit, duke cituar arsye personale. E po aq sa është habitur publiku, nga ky zhvillim ka mbetur në befasi edhe menaxhmenti i artistit. Mësohet se vendimi i Gjestit nuk ka qenë i koordinuar, duke lënë pas shumë zgjidhje ekipin që ka menaxhuar deri tani këngëtarin. Ky vendim sigurisht se nuk vjen pa pasoja mashkas nga planet për verë dhe koncertet e para-para të cilat është e pamundur të realizohen më. Kjo është edhe arsyeja përse Gjesti nuk ka më qasje në platformat e ti përfshirë kanalje në YouTube. Se si do të zgjidhet ky ngërç që shkaktuar nga veprimi i tij kashi menaxhmentit, kjo mbetet të shihet në vjem. Luni kriz në lidhje, e vërtet. Jo shumë kohë më parë, reperi Luni si rallëherë në rrjetet sociale ndau një moment të vogël romantik me të dashurën e tij prej kohësh. Lidhja u duk që po shkonte shumë mirë me që konsolidua për një periudhë më të gjatë, por ky raport po kalon në një krizë. Këtë ja kanë thënë privez burime prandyshës protagoniste. Se gjërat nuk janë si dikur kuptohet edhe përmes rrjeteve sociale. Luni dhe ajo që ishte deri tani të paktën e dashura e tij bukuroshe, Venera, nuk ndiqen më me njëri tjetrin në Instagram. Krizë që te kalohet apo ndarje definitive. Për këtë do të na duhet që të presim edhe pak.